Në armatën e Maqedonisë ushtarët shqiptarë gjendë të diskriminuar. Gjegjësisht, shqiptarët nuk janë të përfaqësuar në mënyrën e duhur. Edhe pas 25 viteve të themelimit të RM-së, përfaqësimi i drejtë dhe adekuat i shqiptarëve në njësitë speciale të RM-së mbetet tejet i vogël. Në listën e njësitit ushtarak elitar Ujqit nuk gjendet asnjë emër shqiptar, edhe përkundër premtimeve të njëpasnjëshme të funksionarëve shqiptar për përfaqësim të denj në mbrojtjen e shtetit. Këtë ngjecie pati pranuar edhe vetë zëvendës ministri i mbrojtjes Bekim Maksuti, i cili përmend mungesën e ushtarëve të rinj shqiptar që paraqiten në konkurse selektive. Ai kishte theksuar se tani më kanë arritur marrëveshje politike që me strukturimin e ri të njësive për operacione speciale, shqiptarët janë të përfaqësuar në përqindjen e duhur në njësitin e ujqve. Regjimentni për operacione speciale me strukturën e re do të përbëhet edhe do të krijojnë dy batalione të reja. Në njërin batalion edhe tani ka pasur oficer, nën oficer dhe ushtar shqiptar. Për fatkeqësisht nuk kemi arritur ndonjë marrëveshje që deri tani sa kemi kohë sa i takon përfaqësimit të drejtë dhe adekuat në batalionin e ujqve. Nga ky moment unë do të kisha dashur që të apeloj të gjithë të rinjt, sidomos të ushtarët që të paraqiten nëpër konkurse selektive, që të kemi një mas të mjaftueshme sepse kemi një arritje politike dhe për këtë proces që në të ardhmen të kemi mundësi sa më të mirë të mundshme që t'i fusim ata edhe te batalioni i uqerve. Dhe kjo nuk duhet të jetë një dyere mbyllur për shqiptarët, kishte deklaruar kohë më parë Bekim Maksuti, zëvendës ministër i mbrojtjes. Por, a janë shqiptarët të aftë që të jenë pjesë e këtij grupi? Natyrisht se ka shumë ushtarë të aftë shqiptarë që nuk e fitojnë avancimin e duhur vetëm për shkak të përkatësisë etnike. Shqiptarët janë, kanë qenë dhe do të jenë të aftë të marrin pjesë, vetëm duhet vendim politik. Tek njësiti special rengjerët, shqiptarët janë të përfaqësuar me vetëm 0.3%, ndërsa në njësitin skorpionët ka gjithashtu një numër shumë të vogël të shqiptarëve. Diskriminimi vazhdon tutje kur edhe në muajin gusht, gjegjësisht në ceremoninë qendrore të ditës së armatës së Maqedonisë, u dha urdhër për avancimin e mbi 10 eprorve me aktet më të larta të oficerëve, por edhe këtu nuk u dëgjua asnjë emër shqiptar.